ședință. Dobar dan. Kjo konferencë e zakonshme për media, si pasoj e rrugës brutale policore, e cilë ndaj civile shqiptarë sot është aplikuar nga gjendarmeria serbe, kjo krye me Ivica Dačić. Me mua e të sartë të konferencës jam kryetari kuvendit, zoti Muzliu, deputeti republikan, zoti Dalimi, kryetari këshillit kombëtar të shqiptarëve të Gjinës Preshevës, zoti Kali Beqiri, dhe kryetari këshillit për drejtat njerëzore, zoti Belgjin Pambeti. Aksioni i sotëm policor, i njësitëve speciale të policisë, të prirë nga Ivica Dačić, i realizuar në tre vendbanime shqiptare, në Breznicë, në Tërnovë dhe këtu në qytetin e Bujanovcit, me që rast janë mbastisur disa familje, tregon përsëri, edhe një herë qartë, për politikën represive, të cilën Beogradi zyrtar e aplikon ndaj shqiptarëve. Ivica Dačić, me shembullin e radhës, sepse nuk është hera e parë, tregon se në qasjen e tij ndaj shqiptarëve, nuk ka ndryshuar metodat e komunikimit të detyrimit. Ai vazhdon me të njëjtat metoda të ish shefit të vet Slobodan Milošević, duke i trajtuar shqiptarët si terrorist potencial dhe duke i arrestuar në çdo rast dhe në çdo vend të mundshëm. Mendojmë se ky aksion brutal, ky aksion cili ka për qëllim friksimin e popullatës shqiptare, krijimin e ndjenjes së frustrimit që vjen në prag të zgjedhjeve lokale dhe parlamentare, ka për qëllim të destabilizoj Bujanovcin, ka për qëllim të krijojë situata artificiale dhe ka për qëllim të rivendosjes jo vetëm të lundës policore, por edhe të rivendosjes së një aparati të qeverisë marionet nga Beogradi. Unë për fillim kaq dhe besoj se fjalës të ta kënë rastit të marit edhe e startet tjertë të kse konferences, zoti Alimi, zoti Muzliu, zoti Beqiri dhe zoti